Në mbledhjen e Këshillit Tatimor, ministri i Financave Petrit Malaj ka prezantuar strategjinë e re, ku parashikohet rritja e ardhurave në buxhet me 2.5%. Në fjalën e tij theksoi se gjithçka është realizuar në bashkëpunim me Bashkimin Evropian dhe FMN. Ndryshimet do të jenë në tre shtylla kryesore. Shtylla e parë lidhet me rishikimin e politikës tatimore dhe në këtë kontekst komponentët kryesor të rishikimit të politikës tatimore lidhen me rishikimin e përjashtimeve apo normave të reduktuara të tatimeve direkte dhe indirekte. Nga kjo shtyllë, parashikimet tona si Ministri i Financash janë që rritja e ardhurave tatimore pritet të rritet me rreth 9 miliard lek deri në fund të vitit 2027. Deklarimi real i pagave mbetet sfidë e rëndësishme. Ndërkohë që fokusi kryesor i kësaj strategjie do të jetë mirë administrimi tatimor, ku nëpërmjet kësaj mase neve parashikojmë që të realizojmë rreth 51 miliard lek deri në fund të vitit 2027. Në këtë shtyllë, si komponent kryesor, neve kemi parashikuar reduktimin e punës së padeklaruar apo reduktimin e nëndeklarimit të pagës reale. Në këtë fushë, fiskalizimi dhe inteligjenca artificiale do të kenë rol kryesor. Komponent kryesor i kësaj shtylle është edhe digitalizimi i plot i sistemit të fiskalizimit, duke përfshirë dhe inteligjencën artificiale, në mënyrë që të rrisim deklarimet, si dhe të ulim informalitetin. Natyrisht nëpërmjet këtyre instrumentave, neve do të rrisim dhe profilizimin e riskut për tatim pagusit. Sa i përket shtyllës së tretë që lidhet me mirë administrimin doganor, ministri tha se fokusi kryesor do të jetë në zhvillimin e sistemeve të IT-s, në mënyrë që administrata doganore të ketë mundësi që të bëjë një profilizim më të thelluar të riskut për subjektet të aktim paguese.